Me çdo blerje të një prej produkteve të sezonit veror, ju mund të bëni fitues i një prej këtyre dhuratave që Superstar mund të ofrojë për ju. 10 peshqir plazhi, 2 dyshe camping Intex 76x191 cm, 2 frigobox 24 litrash, 2 ventilator, 2 pishina 240x160 cm, 2 çadra plazhi 4x4 m, 2 bicikleta 16 vjeçe dhe 2 çmime të mëdha, që janë 2 paketa turistike për 5 ditë të paharruara në dushi. Fitoj si të shpallën e datë 19 në orën 19 në Superstar Market. Superstar Market, jo vetëm lihet, por edhe fitohet.